Besides the nickel, and spilled like Chablis all along the midway. There's a little blue jay, a red dress, a sad night. One stroll, we in a root beer, a compact with a cracked mirror. The bottle of evening in Paris perfume was a sad tune. He told her to wait by the magazine. Take care of business, it seems. Bring a raincoat. Bring a suitcase. Bring your dark eyes. And wear those red shoes. There's a dark roulette bus stop. Umbrellas arranged in a sad bouquet. En que dene de altim seu no combinat sou. Përshëndetje të gjithëve, mirëmbrëma, mirë se erdhët në Kombinat Show, ashtu siç e kuptuat edhe nga kolona zanore që bëri banda e Altin Sheut, mirëmbrëma dhe ju djema. Sot do të flasim për një temë e cila në fakt ngjan si temë historike, por unë mendoj se na intereson të gjithëve. Ditën e mërkurë ka qenë 5 maj. Mbas 2 ditësh do të jetë 9 maj, dita e ndërkombëtare për luftën kundër fashistëve dhe nazistëve, ditë botërore kjo që në Shqipëri në fakt ndoshta nuk dihet dhe nuk është festuar asnjëherë. Pra në një farë mënyrë ne do të flasim për luftën e dytë botërore. Por ende kemi shumë gjëra të paqarta në kokë, ende shumë gjëra nuk i kemi ditur se si ka ndodhur me të vërtetë, sepse kemi qenë dhe të bombarduar në fakt nga një lloj historie që shpesh herë quajmë politike. Kemi pasur disa palë në luftën e dytë botërore, kemi pasur partizanët, kemi pasur ballistët, kemi pasur legalistët, ndoshta kemi pasur dhe grupime të tjera dhe këtë historinë ndoshta ne nuk e njohim ashtu siç ka ndodhur në realitet. Ne do ta sjellim sot për diskutim, por ndryshe se nga sa ndodh në biseda të kësaj natyre, nuk është se do të bëjmë vetëm thellime të kësaj natyre, por duam të flasim edhe për luftën si koncept, për paqen dhe për atë çka trashëgojmë sot. Pa humbur kohën do filloj të ftoj një nga një mysafirët e mi të kësaj nate. I pari është një veteran i ballit kombëtar. Është një personalitet i quhet Ahmet Nivica. Mbrëma zotë Ahmet, mirë se erdhët në studio. Shohë që keni ardhur i përgatitur dhe do të flasim edhe për historinë tuaj. Ai sa mirë. Ndërkohë, do të ftojmë një tjetër personalitet për nga krahu tjetër i barikadës, do të ftojmë një partizan të vjetër i cili aktualisht militon edhe në organizatën e veteranëve të bashkuar, e kam fjalën për Myfit Çugollin. Që të më korrigjosh më një herë, Guxholli. Guxholli. Në rregull. Ndërkohë, natyrisht edhe ju e pat që në fillim të këtij emisioni që simboli i luftës dytë botërore natyrisht janë këngët partizane, pra janë ato këngë të cilat ne na kanë shoqëruar që në fëmijëri, në shkollë i kemi mësuar, madje edhe kur po bënim kush ka bërë provat e para muzikore i ka nisur me to. Në unë këtu kam një libër i cili titullohet Këngët partizane, këngët e luftës për lirim, mbresa dhe kujtime dhe është një libër i Dhora Lekës, një personalitet i luftës, mjaft i njohur edhe për e njohur, mjaft e njohur edhe për historinë e saj, e cila me thënë të drejtën është tragjike. Gjithsesi Dhora Leka në studio. Si
sido që të shkojnë punët, sido që të shkojnë vitet, të shohë në formë të shkëlqyer. Dhe nuk e humbur asgjë nga fashën e juaj. Faleminderit. Le të vazhdojmë tej. Në qoftë se e keni vënë re në kinemat e Tiranës, është faqur një film i ri, një film i jashtëzakonshëm, mund ta quaj ngjarje për kineman shqiptare me regji të Gjergj Xhuvanit, me skenar të të jatit të tij, shkrimtarit një orë Dimitar Xhuvani dhe të vet Gjergj Xhuvanit, i cili flet për luftën e dytë botërore në një koncept të paparë ndonjëherë, ku të gjithë personazhet e kësaj lufte mblidhen brenda një qilari dhe ndërtojnë një nga absurdet e paradokset më të mëdha të historisë shqiptare. Unë kam zgjedhur dhe kam ftuar pikërisht Partizanin, i cili luhet nga Helidon Fino. Partizani parë ka i shikë që një onë jetë. Mirë mbroma. Mirë mbroma dhe mirë se erdhe në studio. Do të vazhdoj më tej me të tjera personazhe që i përkasim pikërisht të kësaj kohë. Do të vazhdoj me një personazh të luftës partizane, me një zotri i cili është dhe invalid të lufte në këtë moment, i cili quhet Tase Çoro. Ju jeni plagosur në luftë, apo jo? Dhe keni vazhduar, keni jetuar kaq gjatë, pavarësisht se keni plagë të luftës mbi vete. Plagosur në Mitrërës në kurë të gjurit. Në rregull, do të flasim për historinë. Në shtrirje të Tiranës, këtu në Bërgjit. Në rregull. Një tjetër eksponent i ballit kombëtar, një njeri mjaft i nderuar i cili ka kaluar një jetë jo të mirë mas luftës dytë botërore, për arsyeën sepse ka milituar në këtë organizatë, e cila ishte edhe parti, e që do na sqaroj mjaft të dyshime dhe mjaft pyetje që kemi edhe ne të rinj në kokë, Ismail Dheshi. Selam, jo Ismail. Nuk është era parë, unë jam nga njerëzit jam i ngarkuar me lapsuse, bëra përsëri gabim. Islam Lesh. Islam. Pra dhe ju veteran i ballit kombëtar. Një gazetar, një miku im, i cili gjithmonë bëhet pyetja pse është i ftuar në kombinat, është i ftuar se ka opinione mjaft interesante në lidhje me atë çka diskutojmë, por ndoshta ka edhe histori personale dhe të familjes tij. Ftoj Dritan Shagoxhën. Gjithmonë më kujtohet fushë blerë, fushë kuqe e skifter Këlliçit, dhe ende nuk e dim nëse Tirana dhe Partizani atë kohë janë bashkuar me gjithmonë të shprefeja e famshme. Vërtet është? Dyshoj. Dyshon dhe të ti. Nuk i kam parë njërë bashkë, paktin të racën tonë. E thash që në fillim të këti emisioni, që kur flasim për luftën, flasim për një gjithë keqe, për çdo lloj motivi që të kenë ndodhur lufta tek e fundit shkakton viktima dhe njerëz të pafajshëm. Dhe në përgjithësinëve na intereson më tepër paqja. Dhe paqja është mjaft e shtrenjtë dhe luftë kemi pasur gjithmonë, vetëm në Shqipëri po kemi dhe rrotull. Kjo është dhe një nga arsyet që unë kam të ftuar, një nga kantautorët më në zënë në Shqipëri për këto vitet e fundit, për 15 vitet e fundit, Aleksandër Gjoka. Dhe çka duhet ndodhte? Duhet ndodhte diçka edhe me publikun, të cilin sot si radhë dua ta prezantoj. Në fakt, publikun e kam zgjedhur në përgjithësi të rinj, të cilët nuk para dinë shumë gjëra për luftën e dytë botërore, të cilët janë edhe mjaft të kurioz për të mësuar se çfarë ndodh. Në këtë pjesë kam shkollën Flabina. Te i kam mjaft dje me vajzat e reja të tjerë, të cilët nuk i di nga keni ardhur, po Petronini. Shumë të zjarrt jeni. Altin Sheu, për ty është kombinati.
Gjatë kohës i bënim provat, më thej që fizharmonikën e ke mësuar me një pjesë partizane. Kush është? Vetëm tre nota. Në rregull. Është pjesa e parë që ka mësuar në fizharmonikë. Oj vogël o partizan. Ndërkohë, zoti Islam gjatë kohës që ti luaje, sapo më thiri dhe më tha, keni gabuar shumë. Pse kemi gabuar? Keni gabuar shumë se në qohë se filloni me këta kongë që keni thujë. I di orkestra kongë të balit komtar? Këtë ka qenë një nga problemet më të mëdha e ditës sotme. Kush jam? Në ka zonë i kongë balit komtar. Në thonë juve një kongë? Në kam një njëpët e gjështë kastriotit. Po si fleta angelit zotit. Të kanë qenë kongë të Shqipnisë. Një vijë? Nuk ka qenë. Që ose të kongë, bjen më këtëti me në gjumë të kongë, për pare këtyne është tavarish, në që ti vëshenë të eja, Europa të petë pa dorim triumfan vetë ideja. A më këtëti? Ti dhënë me Parti Komuniste, pra staj, që të bëjmë ne, nuk di, a më këtëve. Që të bëjmë ne të dy një marveshje fjale dhe ju t'jeni komod gjatë gjithë emisionet. Për hirtë të së vërtetës, i gjithë grupi që ka organizuar këtë emision, nuk e ka iden e një këngë të asaj periude që i përket ballit kombëtar. Kjo fatësia, fatësia këtij populli. Po, për t'ju vërtetuar, të lutem, me kë kemi folur në telefon, mos i thuaj emrin, por që është një profesor apo jo, profesor muzike që kemi folur sot në telefon, apo jo Altin? Po. Dhe që ka preferencat dhe militon Partinë e Ballit. Është një nga pedagogët e Akademisë së Arteve. Po. Nuk e përmend emrin e tij dhe ai më tha që balli kombëtar kishte si shprehje muzikore, muzikë erudite, kryesisht intelektuale, europiane. Pra, nuk ka diçka karakteristike me cilën mund të mishëroj këtë rrymë politike, pra rrymën e ballit kombëtar. Pra, ne kemi kërkuar dhe nuk kemi gjetur. Nuk kuptova, mos shpjegova pak. Pra, sipas zotrisë, sipas profesorit, kujt profesor? Të që është në Akademinë e Arteve të Bukura. Kush është këtë çmosh ka? Është djalë i ri. Pa shiko pra. E pra. Është antar i partisë. Çfarë është antar i partisë? Me 3 do nga mua. Antar po sa vjeç është? Një këta kam. E thot sa vjeç është? Një helmo e ka kornë ti. Kur më thëti mua këta, se unë nuk duam në komar këtu më përplas. Ta vazhdoj pse kam marrë? Nuk kam marrë këtu me tregu shpatë në Skënderbej ose sa turq ka vra. Ove po luftoi domosdo. Po kam marrë këtu me shpjegu pse ka ardhur Skënderbej. Atëre, fillojmë të shpjegojmë Skënderbeu. Pra ne, këtu, ju duhet të bisedoshim me ne matë vjetët, me zotri që janë matë vjetër, të ipshin anën e tyne, edhe bisedoshim me ne, që ose profesori zdin se që kam të dashi, po jo kënoj unë kam të bëllit kam të. E këndojmë këngën direkt. Po, unë nuk po marrë me dhonë koncertu. Dy nota. Nuk e di, ndosha fola shumë. Folëm shumë në rregull. Atëherë le të fillojmë të flasim për atë çka është edhe thelbi i këtij emisioni. Kur e keni filluar luftën ju partizanët? Në çfarë viti dhe si e nisët? Lufta kundër okupatorit ka filluar qysh në 39, 1939. Por ai luftën në u bë në Durrës, në Vlorë, në Sarandë. Në Durrës, trupat komandoheshin nga Abbas Kupi. Që ishte legalist. Oficer. I Zogut. Po. Legalist. Dhe a ju i drejtote trupat. Sigurisht që atje, do me thënë, ishin forcat pakta dhe nuk mund të rezistonin gjitha të forcat të mëdhaja. Por me gjitha të atje lëftuan. Aty u vra Mujo Ulqinako. Mujo Ulqinako dhe disa të tjerë janë marrë. Simbolin e asaj lufte kemi Mujo Ulqinako, i cili nuk ishte partizan, nuk ishte komunist. Po, okupatori që okupoj Shqiprinë vazhdimisht luftoheshe nga patriotë. Këta patriotë në Shqiptarë organizuan rininë. Rinia e përqafoj luftën kysh në filim, sidomos rënia e qyteteve, për arsye se në qytete ishin më intelektualë, sidomos në qytetet e mëdha, në Tiranë, në Korçë, në Durrës, në Vlorë. Fillimisht u organizua rënia komuniste. Këtë luftë
e udhëhoqi Partia Komuniste. Mrekulli. Në çfarë viti e mori flamurin Partia Komuniste? Partia Komuniste flamurin e mori në 41-shin kur u formua. Por ajo e udhëhoqi këtë luftë. Dakor. Pse e vajti Rinia me po. Partinë Komuniste? Sepse Rinia shikonte që tek Partia Komuniste me shembullin personal të rinjt që ishin siç e Malstafa edhe të tjera, ata u dhihiqnin me shembullin personal. Domethënë ata ishin të parë dhe Rinia e përqafove këtë luftë. Mrekulli. Juve jeni çfarë moshe afërsisht? 18 deri 20 vjeç apo pak më të rinj? Okej, okay, një rrumë e madhe se mora vesh ai. Gjithsesi, kush e di kur është formuar Partia Komuniste? Ngrej dorën dhe jap mikrofonin. Se dini. Kush e di nga Petronini Luarasi kur është formuar Partia Komuniste? 41-shin kur? Thuaj. 8 nëntor 1941. Bra. Pra, Partia Komuniste është krijuar në vitin në 8 nëntor 1941. E bëj këtë provokacion për një arsye shumë të thjeshtë, se me që janë breziri dhe nuk para e din. Në qovë se mua me Lidoni do në shkundje në mes të natës, kur ishim në moshë të tyre në shkollë të mes me e dinim. Ta njetë për një moment edhe unë e arrova. E arrova dhe ti. Dhe gjithë historia është e tillë. Në bas 8 nëntor 1941, organizuar rezistenca. E cila filloi me formacionet e rregullta ushtarake që në fillim apo njësitë guerrile? Në fillim filloi me njësitet guerrile. Njësitet guerrile. Sidomos në qytetet e mëdhaja. Çfarë detyre kishin njësitet guerrile? Njësitet guerrile kishin për qëllim të luftonin milicët, ato forca të cilat ishin regresive, për shembull milicitë, kuesturat, Dakor. Gjandarmarinë, mrekullisht. Spiunët, spiunët. Ata që i shërbenin okupatorit. Po. Po, jo, unë dua të di, pasi pyeta partizanët kur ka filluar lufta nga ballistët. Po. Dhe kundër kujt luftuat ju? Ditën e premte në 1939, Italia si forcë nazofashiste komuniste, si simbiozë kanë qenë bashkë, pavarësisht se si e kanë mashtruar historinë, por historia do të flasë gjithnjë, edhe fletë. Përsëris, simbioza nazo-fashisto-komuniste. Dhe 39 të kush e priti, e pyesat zotnin dhe të gjithë të tjerë që e dinë dhe ata që i dalën zotë se paska të dalë. Kish partizan? Jo, nuk kish. Shikoni kush ka qërë në luftë, kush e ka pritur. Dhe të na përgjigjet kush dojë, biler edhe penalisht përgjigjemi. Historia është mbashtruar për 46 vjet. Nuk do mbashtrohet më. Nuk do bëjmë gjyq apo jo. Jo, më fal. Nuk e kuptoj. Po, edhe raportohet njëri këtë rast ku thotë se ka pritur filan. Në Sarand e ka pritur me pushkë këta njerëz. Duke filluar në Sarand. Në Sarand Nazir Babani, Ismail Golemi, Haxhi Nivica. Në Besrov të Vlorës në shet kolonja, të gjithë këta komandat e ballëtkombëtar që u bën më pas ke drejtuar dhe të legalitetit. Në shet kolonja, në Kavaj Hamit Lucini, në Shegjin Hajdar Shehu, në Shijak Sabri Gjilani, në Bishkem Gjafer Shehu, në Durës Mullur Qinaku, Abbas Kupi, Selamit Qela, Libar Karuli, e tjerë. Po komunistët ku ishit? Komunistët nuk ishë, ishit grupe, po ku ishit grupe? Pse valeve në Spanjë luftuan, në Spanjë vulletar dhe nuk hodhë një gobure kundra okupatorit këtu në Shqipëri? Të dalë në një deri 21 që thotë Zotnia, në 1921 deri 21, komunistët kanë thënë ato gorile që thotë Zotnia, nuk janë për të bërë debat, se ne vejmë në vezër e do të bëjmë historinë ashtu si qështë. Jemi të butë. Deri 1921, i pari edhe Hoxha në shumë përkot të Eduard, e thosh, ta shtin neve fituam, dhe fitoj vërtet, pse nazofashizmi komunistë luftonin kishë një armik, kapitalizmi, në 1921, në 1939, të kthehet. Pakti, Ribbentrop, Molotov, u bë, e ditë që bën ata në Hitleri dhe Stalini, që okupuan Polonin e të tjera, e di historia, si e coptuan e si bën, dhe shumë popujt të tjerë që i glabruan. Dhe edhe 1921, komunistë e shkiptarës kanë hedhur asë një pushkë, të dalë një të thotë, se po, kemi dokumenta, ma jakoma këtu me vete, Biler.
Kemi edhe të tjera shqipa. Të pyesim pak zotrin? E njof zonjën e kemi qenë t'i dëgohar. Jo, zotrin, se për i shefë shumë. Ta mbaroj vetëm, dhe pak të lutem. Tashi, në 21-ën kur nazizmi, hitlerian, sulmoi bashkimin sovjetik, atëhere u gren në Kremlini dhe flasën proletarët të ulmotur i zevu, proletarët gjithë botës, bashkohe ju, paske u lepej dhe Lenin andazhe, se adheu i Lenin është në rrezik. Kështu u gren edhe komunistët, u furë në qetat, qetat e mija kanë ardhur. Mustafa Mbarë të vitin njërë tjetë, u kam luftuar me ta, u jam dhe plagosur, kam tre pluma dhe i bajonet në tru. U një njofë dhe mjofë, nuk jam gjithë hidhem kundra tyre, po të mos përvetsojnë luftet, se i cili të marrë atë që i përket. Ne vemi vlezër, këllimi unë ka qenë ky, që neve donim... Qëllimi unë ka qenë, dhe dy fjalë të lutem, ka qenë si nacionalist të vishim Shqipërit me një fustan të bardhë, kurse ata donin me një fustan të kuqë. Kështu e kuptoj unë, s'ka rëndësi. Do flasim pak më vonë për simbolit. Vazhdoni. Pse u entuziazmove, pse Duart Rokitës? Unë u entuziazmove sepse paktën zotëria, normalisht të më është baba inë, unë jam me i bëhola, i e ka jetuar atë kohë, unë kam letëzuar, dhe ato që ta zotëria janë të vërteta për Mujë Ulqinagun, për Abaz Kupin, e këto, kam letëzuar histori të një, sepse unë nuk e kam jetuar atë kohë, ne kemi letëzuar, dhe më në atë literaturën tonë, kërë kemi qenë shkollë, që ishin 10 partizanë, në guptohë të etur për ujë, dhe një gotë ujë shkohën të dëmën, iku plot dhe erdi plot, nuk e piu asë njëri, sepse e la shoku dëmën, dokra e gjera, dëmën, pa ofenduar, absolutisht dëmën. Në i da. Por, kellë, du të themë dëmën, që edhe partizanë dëmën, kam pas meritat e tyre dëmën, tu është trëmbëruar historia, kjo është, edhe që tha zotëria dëmën, 50 vjetë, kjo, fatkesi dëmën. Dëmën, atë që tha zotëria dëmën, atë që meritojnë, edhe komunistët, edhe balistët, edhe legalistët, kjo është. Êshtë e vërtet që i keni luftuar të gjitha palet, me vjere që përshinit me mjaf vëmëndje, dhe më thëmë. Zotëria tha që ju nuk keni qenë dhejë në 21-shin. Unë doa me thanë fillimis që Shqipëria dhe poplë qiptar e ka fituar luftën gjithmonë me shpatë në dorë. Dhe konkretisht neve tani të flasëm për luftën kundra italianëve që në sundojë Shqipërinë. Kemi fituar luftën me shpatë në dorë. Edhe Spanja, edhe domën Anglia, edhe kështë do të mënë. Jo vetëm Shqipëria. Po që me duhet më shpatë e Anglia dhe në flasë për Shqipërinë. Diskutohet Shqipëria me shpatë në dorë. Dhe e vërteta është që kur u pështuam nga Italia fasciste, populli shqiptar i udhequr nga aji nuk e mohet Abaz Kupi, nga të shtyjtë që kishte, luftoj kundër armikut. Por këtu nuk është puna se luftoj balli kombëtar, ose luftoj partia komuniste, apo luftoj populli shqiptar. Aji sa kishte punësi në skelet e Vlorës, në Sarandës, të Shëngjinit, e tjera, tjera. Pra, këtu ka luftuar populli dhe jo partit në këtë moment, në 7.39. Më vonë pastaja, në basë krimit të Partisë Komuniste të 8.9.21, u organizuar më mirë se populli ishte, është njëri, është 32 gjithmonë të luftojt, më sketë okupatorë në mëndet tja, por donë një dorë organizative. E kjo dorë organizative u krijua të mamë Partia Komuniste në 8.9.21, që filloj pastaj në 22 të marrë hovë Lëvizja në nësuar shqimtare. Ku konkretisht? Sigurisht kërësisht në qytetet kërësore, pëse aty ishtë intelektual, aty ishtë studentë, më në kujtojtë mirë, atërë unë kam qënë studentë në gjimnazën në Tiranës, dhe kemë pas drejtojtë Safet Butkë. Dhe ishte njeriu më patriot, që në amblojë të gjithve në fund, basi hyri okupatori mirë, dhe tha, unë nuk dua të jetë më drejtorë, dhe jetë dorejqën se na okupatori. Në okupitoj fashizmi. Dhe në organizuar në të verim të mirim armë për dëftuar në skellat, durës e tjërë, por ajo nuk u bë pasaj se Italia hyri shpet, dëftoj dhe... Pra, këtu ishte qështja që populli shqiptar e ka njësur luftën e 39-ën, pa më varsisht që i vëmë epitete jo partia komuniste, jo
partia jo balli kombëtar. Këto kanë lindur më mbrapa. Dhe unë mund të flas më mbrapa për shkak se si kanë lindur. Dakor. Gjithsesi ne të dy jemi trinj dhe jemi gjithmonë kurioz të dim. Ti ke një background familjar apo jo që vjen nga një familje që ka qenë lidhur me luftën dhe ka qenë familje partizane apo jo? Po, një nga gjyshit e mi ka qenë partizan. Që është vrarë në luftë? Jo, nuk është vrarë në luftë, ka vdekur para pak vitesh. Ke pasur dëshmor në fis? Po, në familjen time gjermanët kanë vrarë brenda një nate, kanë vrarë gjyshin e babait tim, po gjyshin tim dhe xhaxhin tim. Kanë bërë një masakër të vërtetë. Po, në pjesën e lumit të Vlorës kanë vrarë shumë vet brenda një nate. Ndërkohë, mbas kaq vitesh, pra që ti tërheq me vete gjithsesi një histori familjare. Si të duket kjo historia partizan, ballist? Kjo duket, kjo është një çështje e gjithë pjesës e shqiptarëve. Nuk është se thjesht para 50 vjetësh, kam përshtypjen se shqiptarët asnjëherë nuk kanë qenë bashkë. Gjithmonë kanë qenë kundër njëri tjetrit, duke filluar që me Skënderbeun, që me Hamza Kastriotin. Me Hamza Kastriotin shqiptarët kanë mendoj se ne jemi një racë që mendojmë mos objektivi i parë i njerëzve gjithmonë se kë kemi armik njëri. Kë kemi spionin që ne kemi mbas shpinës. Ky është objektivi i parë i përjetshëm. Që duke filluar që nga Skënderbeu që gjeti brenda në familjen e tij dikë që ishte i shitur. Se në përgjithësi jemi pak që shiteni. Sipas historisë ishte. Sipas historisë, nuk e dim se kush e shkroi historinë. Se tani këtu shkruhet historia dhe zotëria ka luftuar, jam i bindur që është përpjekur të luftojë, por kam përshtypjen se nuk është përpjekur, është plagosur. Është plagosur. Mund gjyshi më shvrar, por nuk ka luftuar. Si s'ka luftuar? Ka qenë në shtëpi kur e kanë marrë dhe kanë vrarë. Kështu që vetë nuk është se por dua të them një gjë që në këtë vend janë bërë shumë luftra, kanë ardhur shumë okupator. Gjithnjë kemi thënë që filani na çlirojnë në këtë ditë, filani na çlirojnë në këtë ditë. Gjithmonë ushtrit nga Shqipëria kanë ikur ku s'kan pasur më paratë që t'i mbajnë ushtarët e tyre në Shqipëri. Turqit ikën pas 500 vjetësh, ikën vetë. Pavarësisht se dikush i shtyu në momentin e fundit, apo ju ngarkoi trastat, nuk e di se çfarë. Italianët ikën kur kapitulluan apo jo? Nuk është se i përzum ne, edhe pas një viti kapitulluan. Gjermanët erdhën nga Greqia për t'ikur në Jugosllavi që theshin në paktën kush shkojnë librat e gjithë Evropës, jo vetëm librat e pseudohistorianëve shqiptar që. Pra ti mendon që kanë qenë kalimtarë në Shqipëri? Gjermanët paktën po. Italianët erdhën, po gjermanët nuk ka shkuetur ndonjë nga historianët që ditën kaq na pushtuan gjermanët. Që ndim në 7 prill nuk ka për gjermanët. Çfarë do thoshte Sandri? Fal. Domthonë, absolutisht, domthonë ne jemi miq, kuptohet. Por atë që the domthonë që shqiptarët njëri me tjetrin, ne po përjetojmë domthonë edhe në 39 që thua ti, edhe tani kohën e Shakespeare, sepse këto kanë ekzistuar domthonë, si në Danimark, si në Angli, njërë me tjerë nuk e kanë shqiptarët këtë. Por fatkesia e jonë domthonë që po përjetojmë në... Vi me pak vonesë. Normali, me ndezet vonuar, si thua shumë. Kjo është, mirë, kjo është fatkesia. E thash që në krye të këtij emisioni që në kinema shqiptare po ndodh një ngjarje e madhe. Është me të vërtetë eveniment që është filmi Dear Enemy në anglisht ose I dashur armik në shqip. Në shqip. Elidoni ka luajtur rolin e partizanit. Emri i rolit është Rrug, tjetër Besedës. Po. Duket sikur me Rrug to lëvdu shqiptarët kanë luftuar kështu, sikur të çojmë në historik do. Mo më ran sy ajo që bëu ti, që i dha trenis, ku do të ju Partia Komuniste. Po. Kjo të zgjidhen. Si ta zgjidhen? Jo, të zgjidhen. Tu nuk di se kur apo jo vërtet. Ti nuk e di kë pres, po, nuk e di. Në ta e dishë. Në të ndorë. Të rëdhe njëshit. Kjo është fillimi i fijës kalamit, i themi në Ndiran. Kur më një këndrëdhë kalamit, kur në natërojët peni, këtoj natërojët e më rëhojët të punë me gjithë komunistët. Se në 8 nëndorë nuk o kriju Partia Komuniste Shqiptare, dështë njëshit. O dënus, o kriju seksioni Partis Komuniste Jugoslave. Okej, në rejtë. A më këndove? Këtu njësën dhe që të ngrejmë nivelin pak bisedës. Dekor. Po këtë vrau të, kështë patu, kështë patu, në rejtë. Atere. E po të këptove, në falbëk. E po të këptove në gjithë Shqiptare, se këtu u kriju seksioni Partis Komuniste, do vim biseda më vonë, e do të argumentoj të problem. Në rregull. Kjo është më e rëndësishme e gjithë temave që mund të bëjmë. Pastaj kush vrau komo, kush u plagdos, kush u sajos. Flasim për luftën. Faleminderit. Në rregull. Atëre, unë po flisja për tjetër gjë. Pra, në këtë film që ka një kast aktorësh të mrekullueshëm, regji, skenar etj etj, janë shkruar dhe folur shumë gjatë për të, nuk besoj se kam nevojë për publicitet. Ti ke luajtur rolin e partizanit.
Po është partizani më i çuditshëm që i kam parë në jetën time, që është plagosur në luftë dhe fshihet në një qilar, në qilarin e tezës tia, diçka e tillë, apo jo. Dhe në atë qilar fillojnë të vinë pak nga pak, një italian, pastaj vjen një hebre, pastaj vjen dhe një ballist, dhe në fund fare rrotullohet gjatë gjithë kohës në bornë e shtëpisë një gjerman. Pra në një farë mënyre, gjithë lufta dytë botërore është e mbledhur brenda këtij oborri, apo jo. Pse zgjodhe rolin e partizanit dhe jo të ballistit? Tani ndoshta se kishte të ndorë, po. Jo, s'ka nevojë ta mendoj, po. Sigurisht domethënë që edhe pozicioni im tani është i vështirë. Në një pjesë ndjevja dhe një qikjashje, nuk marrë përsi për të paktën për historinë të flasë, sepse edhe në lëndën historisë nuk kam qenë i dalluar. Nuk qenë nga i vetëmi. Sepse më duke që më base me intuitë që në atë kohë ndjeja një servirje, do më thënë jo të sakë dhe të drejtë të historisë. Ti the një partizan të çuditshëm. Unë do të thoja keli që mbase çudia që ndron ta quajmë çuditshëm. Sepse në momentin para se tyja, pas kuintave dëgjova nga ty, po jo shumë të saktë dhe duhet më përsërisë fjalën absurd dhe paradoks. Absurd. Po, po. Për çfarë kishte fjalë? E gjithë situata që krijohet është absurde faktikisht. Ku? Është absurde me gjithçka që jemi parë. Në qilarin ku ti jeton, është absurdi më i madh në botë. Sepse deri më sot kemi qenë të bombarduar me propagandën që në radhë të parë fashistët nuk mund të jetonin në një vend me çifutët. Në radhë të dytë partizanët nuk mund të jetonin. Për hir të propagandës është absurde. Po kjo është absurde që krijohet. Dakor. Jo vetëm për hir të propagandës, por edhe për hir të një realiteti apo jo. Kujt realitet? Të atij realiteti dikush. Atëherë, domethënë, filmi nuk besohet se merr përsipër të përfaqësojë gjithë realitetin. Absolutisht jo. Apo luftën në gjithë pikpamjen e saj dhe në thellësi. Se ti dhe vetë ke parë filmin dhe fakti më interesant është që vetë lufta që ndron në sfond. Filmi merret me fenomenin, me njeriun. Pra njerëzit. Një moment lutem. Prandaj, ajo fjala paradoks edhe absurd, unë do të thosha që absurdi më i madh që ndron tek këto idet e çmendura të këtyre protagonistëve që kanë ideuar luftrat, që kanë bërë që njerëzit të bashkëtojnë në këtë formë, si pushtues dhe të pushtuar, që një zotëri vuan dhe sot, akoma çmendurinë e këtij paradoksi dhe kësaj idiotësie, kësaj çmendurie, është i valid për hir të sigurisht, sepse duket qartë që lufta dhe më akoma. Edhe, pikërisht, unë do thosha që filmi të paktën merr përsipër të trajtojë dhe të shfaqë një ide pacifiste, paqësore. Pra merret me njeriu. Ai merr përsipër të thotë që më mirë këta njerëz mund të bashkëtohen brenda një komësie dhe brenda disa komësive në këtë formë duke u shfaqur elementet humane, elementet njerëzore, një bashkëtesë, domethënë shumë e saktë kur ekziston njeriu, ekziston në çfarëdo lloj komësie. Dhe vet kjo ide, kjo pikpamje, domethënë pacifiste e filmit, ky mesazh mendoj që thot më tepër se gjithçka. Pastaj të nisem edhe unë mund ta them në një moment pse jam nisur të luaj këtë partizan. Kjo mund t'ja dhe qike gjallë dhe shkurë, tërë fakti i parë është që në Shqipëri bëjmë filma rralë dhe të luash një film është gjeve çantë, është edhe privilegjë. Ndërsa, fakti që më ka pëlqyer ky personazh, që në momentin e parë, me regjizorin Giovanni, në takimin e parë më bërë një përshkrim, një përshkrim, sinopsis për mbledhjet të skenarit. Edhe ajo që më intrigoi dhe që më duk interesante, ishte pikërisht bashkëtesa e këtyre partizanit, italianit, pas kapitullimit, çifutit dhe ballistit në fund. Dhe sigurisht që më intrigoi sepse në kokë më lëviznin shumë ide që ky do ishte një trajtim ironik, do ishte grotesk apo do ishte një konflikt, do kishte tensione brenda këtij qilari. Gjë e cila nuk është kjo. Apo jo? Ju keni një moment konflikti desh, por nuk është se keni ndonjë tension të madh, tek e fundit jeni njerëz. Pra e the shumë bukur që ju pat njeriu. Lufta është bërë nga njerëzit, po viktimat janë po njerëzit apo jo? Sigurisht. Është bërë nga ideologjitë. Jan ideologjitë që fusin njerëzit në luftë. Nëse nuk do kishte lindur një kokë të çmendur si e Hitlerit, që bëri Mein Kampfin, sot ndoshta nuk do ta diskutonin fare këtë gjë. Edhe shumë strateg të tjerë të çmendur
që kanë ideu luftat, qoftë komunizmin, qoftë ku e diun se çfarë. Flasim pak me zonjën, e cila ka shkruar këngë partizane shumë, njerëzoni shumë. Sa keni shkruar gjithsej? Plot, një 30. Armelinda, po do isha edhe më ndihmosë se duhet të tregoj një fotografi ndërkohë. Ju jeni përzier, po them ose keni dalë ilegale në Covid. O, ilegale është vonë. Armelin, duhet të tregoj këtë foton të zonjës, e cila është foto e vitit. Kjo është në ditën e çlirimit të Tiranës, në 17 nëntor. Në 17 nëntor. Ju e keni bërë në qendrën e Tiranës të foton. Po, kjo dhe këtu ku janë këto barikadat, ka qenë pazar i vjetër, ka qenë shumë gjë e bukur. E këtu është ndërtuar Pallati i Kulturës në këtë vend. Po, faleminderit Armelin. Ju do më thoni kur keni dalë ilegale? Dëgjo. S'ka rëndësi kur kam dalë, kur kam zënë të këndoj më mirë, më thuaj. Kur ke zënë të këndosh atë? Zotnia e kapi shumë bukur atë punën e këngëve. Se kur kemi filluar demonstratat e para neve, këndonim për më mëdhen, mblidhoni këtu. Se mjaft në robëri o e mjera Shqipëri, edhe më kujtohet edhe kënga Rruba e kuqe e Mikel Kolicit. Ashtu. Ashtu dhe e këndonim. Ashtu e fillojnë tonë të ju e më dhe. Do me thënë, unë jam shqyër edhe jam rritur me këto këngë. Tënë të ju e janë mësë konferences pesës. O, janë vonë, jetë të ja u kalzoj. Këto këngë kanë qenë ato që na kanë në njësër që na kanë frimëzuar. Edhe unë kam qenë pjesë marë se i qenë demonstratën me datën 6-5, kur kemi bërë gjithë të rinjtë që kërkonim armë për të luftuar. E kemi kënduar për më më dhejnë. Edhe të gjithë të gjithë. Keni kënduar e jam blidhuni këtu? Po. A ti në jam blidhuni këtu? Ato janë këngët që kanë njësër luftën. Një minutë. Këto janë këngët që nga kam frimëzuar ne të rinjëve. Engel, këto janë këngët. E diti një gjë shumë interesante që në vitin 90, kur beshën demonstratat antikomuniste, ishin pikërisht të kënga për dhe shëgogja. Po, këto e kanë shoqëruar të rrisorin tonë, sajrë kemi pasur nevoj të luftojmë e të përpopullin. Pra, ju këtu keni bazën, keni tharmin, apo jo? Po. Dhe keni filluar në basë konferences pesës, apo në basë? Jo. Unë këngën e parë që kam bërë, ka qërë në gusht 22. E cila është? Është kjo kushtrimi. Kushtrimi, ja pritë se e gjithë do është ta më lecë. Edhe është shumë interesant se kushtrimi ka një thirjet për të gjithë bashkë. Ku është kjo kushtrimi? Ja, ku është kushtrimi liris? Po. Edhe është që kur liri bisht e Shqipëris të rasim tokë, mjaftë më vargoj të robëristin bajtëm shekuj, liri, bisht e Shqipërist të rasin tokë. Pra, ju keni... Të gjithë së bashku. Ju keni bërë një gjë për të gjithë së bashku. Pra, në atë moment, kur ju e keni shkojtë në 22, nuk ka pas në një ndarje. Altin, këtu ka një pentagram të thjeshtë, nuk e di nëse mund të bësh dy nota nga këtë pentagram. Engel. Kjo është? E ka shumë nga nërë. Jepi rritëm. Jepi rritëm, thëve. Vetë kushri, vetë të rritëm. Jepi rritëm. Rritëm.
Shpëtova Marti nuk e bëmë në vërsësi të tillë. E vërtetova që dihet i lexoje notat. Vetëm për këtë e bërëm. Shumë gjëra tjera do të vërtetosh. Me qira fjala, keni nevojë për pianist? Ne kemi përshtatur një këngë sonde. Po? Për piano dhe për violin. Është marrë nga muzika e filmit Velo Partizani. Po? Dhe kemi ndryshuar pak tekstin dhe kemi bërë Lule Keli Partizani. Shumë mirë. Pushkën dole malin, Lule Keli Partizani. Faleminderit. Të vetë në gjë që nuk do bëjnë në njerë është që të marë pushkën dhe të dalë malit. Këtë nuk kam... Jo, kam alergjit madhë nda jarmëve. Por, më pëlqeu diçka që... Po, po, zotri. Më pëlqeu diçka që tha Elidoni. Në një farë mënyre, luftrat nisin nga ideologjit dhe janë njerëzit viktimat. Pra, shumë nga këta djemë dhe vajzat reja në që fëse do ishin në kushte të tjera, mund të pësonin një fat ndoshta dhe më të kejsë, fati i zotris, apo jo. Luftrat nuk janë në një gjë e madhe. Mbi gjitha shkaktojnë viktima, apo jo, Sander? Pa, pa. Për këtë e i bindur. Shumë i bindur? I qarë. Qa ka kushtojnë viktima? Kush? Kush? Luftra të policisë. Ha, luftra, po. Falë. Ja, dhe kjo. Ti jap një gjë tjetër që është më komode. Sa të rregulloj këtu, domethënë nuk ka. I që fare këtu. Po ti jap një gjë që është më komode. Në 97-ën, Në 97, hajde këtu me mua. Në 97, tek e fundit luftua me njëri tjetër, mund të afrosh mikrofon. Po. Më jetë ke një këngë që tekstin e ke ballist. Sepse e ka bërë Shpëtim Roqi. Ania Plak. Ania Plak, afrohet. Nuk është më ai. Nuk është më ballist apo nuk është më... Jo, nuk është kryetar i ballit kombëtar. Nëse është deputet i ballit kombëtar. Deputet, po, dakord. Pastaj jetës nuk i diet. Ku i diet? Mund të vi prapë. Është një miku joni përbashkët. Patjetër, miku jon. Ania Plak.
Zoti Mufit? Si që thash më përpara, lufta antifashiste nacional shqiptare është epopeja me lavdishme e popullit ton. Sepse ajo luftovi në fillim me okupatorin fashist dhe më vonë me Gjermanët. Kjo luftë mori proporcione më të mëdhaja, sidomos në vitin 1942, në Shqipëri numëroheshin 22 qeta. Në këto qeta merrte pjesë pothuajse gjithë populli, që nga Konispoli deri në Veri dhe që nga Durrësi deri në Dibër. Ishte një luftë e organizuar dhe gjithë përfshirëse, përfshinte gjithë territorin. Më vonë, po në vitin 43, qetat u shtuan dhe u bënë 37. Ndërsa në fundin e vitit 1923, numërohesh 16 batalione partizan. Që ishin qetat batalionet? Qetat partizane luftonin në për, si të thuash, në lokalitete, në vende më të, me një teritor më të voglë se sa batalionet. Mirë po lufta donte që të zgjerohesh akoma më tepër për të luftuar më mirë okupatorin fashist, kështu që lindi nevoja... Formacioneve më të mëdha. E formacioneve të mëdha. Batalioni bënte luftë sulmuese, qetat bënin këto aksionet, ndërsa batalionet bënë një luftë më të me raporte më të mëdhaja forcash, ndërsa në fundet e 23-shit formohen 4 brigata. Brigate më 10 gusht 1923 formohet brigate e parë, partizane. Me partizan nga gjithë vendi, nga çdo formacion në të gjitha rrethet e qarkët e Shqipërisë, u caktuan që të shkonin nga 10 partizan në këtë brigat. Kjo, si thuash, ishte një brigat pararoj, sepse u formua me djemtë më të mirë të qetave partizane dhe të batalione. Pra u bëjë dyta e treta e katë. Pastaj u formua në Shqipërinë e Mesme, u formua brigate dytë dhe brigate tretë, dhe më vonë, në fundin e 28 dhjetor 23, u formua brigate e katër. Do me thënë, vitin 23 u mbyll me 4 brigata. Pra mrekulli, juve na shpjeguat me fjalet më të thjeshta, në mënyrë më koncize, mënyrën se si ishte formuar ushtria partizane dhe ushtria nacional shqiptare, apo jo? Lufta partizane thash që kishte një nësi jashtëzakonisht të madhe, sepse lidhi Shqipërinë me aleatët e mëdhenj. Angli, Amerikë dhe ish bashkimi sovjetik. Mrekulli. E Lidoni do thoshte? Jo, do flisja për këtë shtrirën e numrit të qetave, të brigadave, nuk e di se çfarë. Kjo erdhi si, do të pyesja zotrin, do me thënë erdhi si rjedhoj, sepse gjithë populli, partizanët, ndjenë që duhet të ruash integriteti i vëndit, apo këtë organizime bëje Partia Komuniste? Jo, me komunistët e saj. Me bëri Partia Komuniste, po këta e ndjenë rinia, për shumë. Të gjitha këto forca ishin të organizuara, sepse të gjitha ata që muar pjesë, sidomos të rinjtë, ishin vulletarë, dhe kur je vulletarë, je shumë ndërgjeshëm dhe sa... Pikërisht, erdhi Italia fashiste, apo jo, na pushtoi, duhet të ruhet integriteti. Vendi ishte i okupuar, edhe pikërisht u ngritën këta të gjithë. Pra ishte një vullnet qytetar, ishte një vullnet qytetar për ta bërë këtë punë. Kjo ishte një vullnet, ishte organizuar. Edhe kur ishte organizuar me një disiplinë të fortë, sepse ishin vullnetar. Atëre, për t'i dhënë kohë vetes, Aleksandri marri pak frymë dhe t'i vëmë prapë mikrofonin, disa këshilla biznesit dhe kthehemi në studio.
Mirë se erdhe përsëri në kombinat. Imagine nga John Lennon, një këngë e famshme, e cila i kushtohet paqes, dhe ju më kërkohet fjalën. Unë jam unë mësova prej zotërisë se si janë organizuar ushtria partizane, por të them të drejtën di pak gjëra se si keni qenë ju të organizuar në atë kohë. Po, ta them. Keni pasur qeta, batalione, brigada dhe ju? Po. Do të flas. Po. Më përpara dua të sqaroj të gjithë, ndonjë që më ka kuptuar keq, se neve nuk flasëm kundër atyre patriotëve që janë vrarë, janë dëshmorës, që kanë luftuar si partizan, që i ka bashkuar lufta kundër okupatorët me komunistët terroristë. Dekord. Teksoj. E para, jemi bashkë me ata dhe i respektoj, edhe i dua. Për shumë me zonjë dhe, u kam qenë i tërmuar bashkë, e të e kemi gjënë botre vëlezër bashkë, duke kemi e që bashkë, dhimi shpirtore. Tashi, që ja, Partia Komuniste që u shkëpu dhe sa dikë përte me Anasos Hlon e tjerë, ishte se u mbështet në proletarin shqiptarë, neve s'keshëm proletarë, se s'keshë birbën në Shqipëri në atë kohë. Të gjithë ata që atë rritur e dhine, të ide në babalarët se kërkojnë tokat të gjithë këta njërës sot, do më dhe se cili pas ka patur tokë, s'ka patur plebej. Atëhere,
cili ishte lufta e ballit kombëtar dhe a kishin. Po, lufta e ballit kombëtar ke mbështetur në fshatarsi. Fshatari ynë ai çobani me krabë në dorë dhe ai bujku me ostel në dorë, dinte thelbësorë se kur të vinë komunizmi, do të dikte shtëpite perdis qish e xhami. Do ta bënte gruan, mëmën, motër, do t'i bënte spiun brenda. Do ta bënte mëmën t'i thosh djalit, harrëm gjirin, harrëm qyshin. Ju këtë e dini që në kohë, e dini te fshatari ynë që mori luftën e luftoi. Po ju vetë dini. Po, ne te drejtonin, u vetë që person drejtues. Po flas me fshatarin, ushtari ynë tesh i ditë këto. Pse? Ne dhe nuk e njifte asnjë nga këta zotëri, asun vetë që kisha një shkollë të mesme atë kohë, nuk e dija cili ishte komunizmi. Na kishim disa broshura të ardhur në ardhur. Po fshatari si e dinte ju nuk e dini? Po se i shpjeguam neve. I shpjeguam neve. Neve atë punë bëm si bën ata punë e tyre, bëm dhe neve punën tonë. Tash, bëm për para lindëm neve se sa ata. Ju ku e morët vesh? Ne jemi mbrojtur në rast se më lejohet atë ju do të atë, s'ka rëndësish, marrë leje për këtë. Ne dhe jemi rritur në atë familje nacionaliste dhe di mirë që histori e kombit. Jo, çfarë do bënte Vaki ku e dini? Prit, do ta shpjegoj. Në bankun e shkollës ka këtu ja si zhvojëdhore, këtë atje nuk e di që ka qenë në gjimnaze. Hamezogu mund të ketë zhvojë, po Hamezogu ka qenë aja që neve na futi në gjak, patriotizmi, nacionalizmi, duke fol për i linda si të njërë tjetër, dhe na ishim mbrojtur me ide të mëdha, të luftonin kundra okupatorit dhe çdo të huaj para dhjetë. Dhe kjo ishte që u futën gjithë rinia që shkoj. Këtë po ta jam dakord me atë që thoni ju, po ku e dinit se çfarë do bëj brapa do prishishin kisha. Po ne njihim se ishim bilmesa neve zotni. Nuk ishim bilmesa, ishim njerëz me shkollë neve, kemi kokët më të mëdha të komit Abdeut. Mi ta trashit ze pali. Po ju po fisni si fallxhor tani që dinit çfarë do bëte Vaki. Jo, u shpas si fallxhor, po ti nuk më kupton mua. Nuk më kupton mua se jemi në ekstrem të dy bashk. Edhe s'më kupton. Jo, po ti s'më kupton fare e shofun. Tash ti kur harron. Jam në mes. Po, po jam në mes tin. Rase ke një farë horizonti kulturës të ne, unë nuk e di, por rase ke një farë horizonti kulturës të përshatshme, adekuate, duhet të temë, ti në duhet të di shmiri që nacionalizmi shqiptar ka qënë e qëshë me kohë, nuk e plasë, dhe marëm kjo në 2004. Oke, okay. Ju e dinit se kështë bërë shkollë, thate dhe se keni ca baza... Dhe edhe këte e bëm fshat me fshat, qytet me qytet të dy palët, dhe bashkë me komunista kemi qënë deli 1923 të televizin e Mukjes. Po tre, kur ju e dinit që do bërë në gjithë të gjirat të këshia, pse keni qënë dhe 1923 me komunistët, këtë duke moral? Po, në bashkoj lufta kundër okupatorit. Kemi bërë të bashkë. Kam dokumenta këtu, nga... në aleatët, që mund t'i dzirë. Po nëzirë, nëzirë. Po si, t'i dzirë. Dokumenta që kanë shkruar se shkan, ku kanë luftuar balli kombëtar dhe shkanë bërë komunistë dhe si ku që ka kërkuar luftën në Lavrasë. Në mënyrë shumë të shpejt nëzirëm dokumenta. Shumë të shpejt e t'i japun. Ta shimë, këta që dinin, këta ja... Ndërkohë që nëzirëm edhe flasim, e? Edhe flasim, do më zdo. Po, ndërkohë vazhdojmë shpjegojmë. Po. Tu kemi? Kemi këto. Po, kjo është një letër e Justin Lepenicki, drejtori Frotitas Shqiptar, 2 orë para se të vritë. Armelin, të pjesë. Armelin, jo prit, mos t'i kalojmë se t'i tregojmë në televizor. Ti shoh. Kjo është letër e Justin Lepenicki dhe Skënder Muços, i dërgohet i dërgohet Frontit Nacional Shqiptar, po, në Mashkullor, kur u bë lufta e Grihotit, para se fillon, ne kemi shkruar neve Gjirokastër. Dokumentat janë, ekzistojnë. Dogon. Edhe ata nuk morën pjesë në luftë, po do zgjidh dokument tjetër se si ata na kanë vrarë pas krave. Dhe kush e ka bërë luftën në Lavrasë. Dokumenta që janë në arshivat shtetit edhe s'ka njerë që tashun. Nuk i hapë, nuk i nxjerrë, s'u do e sapi, po i kemi nxjerrë vetë edhe. Tashi. Vazhdojmë. Ky jo, fletë, tashi. Ky është libri i bërë në Komandantë e Artilleris 151, Giovanni Bonomi. Që ka marrë pjesë në luftën e Grihotit. Edhe generali edhe një që ka marrë të jomre të gjithë. Dhe i thotë. Këtu ja të shjo, Shqip, disa, pse ka italisht, i flasë dhe italisht, ka rëndësi. Disa partizan kanoj rrugë dhe duke u ngjitu në kërë qëndën e fortifikuar nga jugu, arritu në shtarë tanë të rojes dhe me ta u vlazuruan shpejt. Ky është antifashizmi tyre. Akoma. Po. Tako është fsheta si në neve me italanë, këra vitit mesin të kanë në dy fronte. Kam akoma të këtë dhe i cijë. Në mazdit një faktiri, të rojë që përmëndin. Një komision partizans erdi në kjodin në shtarak, ju dhegjër nga njëri prej majorve tanë, që ishte Malerba. Gjerari Andori, Adorni, e paraqiti me fjalet e sakta. A i vjenë si ambasador. Pra... Këj komision ishte Betris Pajiu, Shefjet Peqi dhe Shepshi Totozani. I thonë, urdhëro.
Gjatë aksionit një komision partizan që hyrë në kampin ton, duke ofruar dim kundra nacionalistëve, generali i përgjigjet, që momentalisht nuk kemi nevojë. Ne luftonin bashkë me Italandë kundra neve. Pra ju akuzoni partizanët gjatë luftës. Ju akuzoni historia. Pra ju thoni që partizanët gjatë luftës dytë botërore, tezë e re e pa dëgjuar, kanë bashkëpunuar me italianët në Gjirokastër. Kemi dokumenta edhe me Gjerman kanë bashkëpunuar. Nuk keni bashkëpunuar ju, po kanë bashkëpunuar këta. Jo, thuaj me ku. Ka dokumenta, neve kemi, të zgjerrin dokumenta. Bashkimi nuk ka qenë ashtu. Gjermanët ka bërë regjenca, regjenca shqiptare në Medifrashi u dhëhequr, ka bërë një akt marrëveshje me Gjermanët. Në këtë kohë ushtritë e Ballit ka qenë vërtet, kanë qenë për qytetet armatos, po s'ka gjithë vetë Isa Toska, Nezhua Beleri, të gjithë gjadarët e aty, popullit që vite në fshatin me armë, si kërkote njëri gjë, pse këta kishë bërë një akt marrëveshje, po sulmimi. Pra ju thoni, edhe këta na akuzojnë. Që ta mbledhim edhe për thonë se ku ka një dokument që ka bashkëpunuar, kemi bashkëpunuar edhe me Gjermanë, neve kemi që kanë bashkëpunuar. Gjinmarku e ka shkuar në Verhoxha. Ka bashkëpunuar në Berat? Po, e ka shkuar vetë në Verhoxha. Po ky Karamenylli bashkoi në qytetin Stalin që i thoshin Aherej, Kuçovi i thoshin Aherej, prapë si sot. Bashkëpunoi me Gjermanë, bashkëpunoi. Sulmi kundra Abbas Ermenit? Po. Kemi dokumenta, s'ka. Zotria thotë, në bazë të dokumentave që ka, që partizanët në Gjirokastër kanë bashkëpunuar me italianët kundër nacionalistëve ballistë dhe ndërkohë, po pra në bazë dokumentave, ashtu. Ai pretendon që ballistët nuk kanë bashkëpunuar me okupatorin. Juve? Flet për kornin Gërhotit, luft në dërdinë në Gërhotit. Gërhotit fola, fola dhe për Gjermane. Për në Gërhot të flisni? Po. Për në Gërhot të flisni? Po. A, në rebu. Para se tja përgjigje atje, do flasë atë të që e lashë në mes. Po. Puna është që historia duhet të flitet ashtu si qështë. E vërteta është që luftë nacionale shqiptare, se zotënia s'na tregoi në një qetë, në një partizan që kishte efektivisht, një minutë, një minutë, nuk të në preta kur foreti. Po? U krijuan guerilet në 22, dhe guerilet jo vetëm në qytet, që tha kolegu im atje, por u krijuan edhe në fshatra. Dhe në korik të 22 u bë që bërë një hond të madhe, u prenë të gjitha teletelefonike për një ditë, bërna një ditë. Bile, unë nuk e them të apim se unë kam qenë një nga ata që kam qenë në prej lija të mëni në gori të gjirë kastës. Të gjirë luftën për bali kundra okupatorit. Pra, kjo ishte aksioni parë që u kryua nga Lëvizje Nacionale Shqiptare të guerilleve. Ajo që ishte më rëndësishme tjetra, përsa ishte se nuk u përën vetë në guerillet, po u kryuan edhe batalonet teritoriale të luftë nacionale shqiptare. Qëri që këta? Këta ishte njerës që punonin në punë e tyre gjatë ditësë, dhe kur ishte nevoja për të vatur në ndihmë të forca e partizane, ata me një pushkë që jepshin me shënjë në fshat, mobilizoheshin me një herë dhe bërnda 3-4 ore venin ndihmë të partizanit atje ku bëheshte lufta. Partaj. Tani, në që se është fjalla për luftën e Gërhotit, nuk e di atë. Për gjithë Shqiprin kam dokumenta. I kam këtu në Edi Duran, i kam në Martini i Dena Lej. 25 vjetë nuk e di. 25 vjetë nuk e fshehur. Kush? To dokumentat që i kam fshehur atë në arshiv, ku i kemi akoma. Jo, ku i kemi fshehur, i kemi fshehur njëse. Shikoti, se të shofje një pak egocentrisë ti. Nuk e kuptoj të te. Egocentrisë do të thotë që për vetë të tënë, egoistë. Për vete, në gjithë gjë. Do me kejtë dhe në tënde në qëndër dhe mëndjes. Jo këtu. Turkia në një 5 vjetë edhe se shoj do të këtë racë. Ja ndroj fena ma. E qarë bëri? Ja ndroj fena ma. Jo, fërë se droja i asë dikë, e shikon, nuk e di, se droja i. E druat vetë për arsye, se greke kur vjetë, jo, Bizanti, kur vjetë, të Bizanti, jemi në qikë servil, brënda e ndroj. Ani, mos të fillojnë të majmë gjithë historinë e Shqipërisë. Mos i katroni gjera, kur si diri me vjeke që ta themë këta. Jo të lutëm. Zdua të, je djalim në mosha. E nuk i di, u nuk të hajme ty, po këto ku kemi mshehur, ne kemi akoma dokumenta që kemi mshehur. Ti, 26 vjetë, nuk e zhdukët do të balin komptar, balin komptar do të front komptar. Jo të disa që thonë bali kështu, për arsye që e vun front komptare, e vun për këtë, se partizante e vun fronti nacional, nacional do thotë komptar, front do thotë bal, e pra, për të mosu marvesh këtë njëra, e bën për një i të ëmërës, këti. Ta shi, këto dokumenta dhe shumë gjërat të tjera që kanë, janë neve, dakor, kanë realitetet. Jam shumë dakor, do më që mos vazhdem të hymë në një loj që nuk do dalim do të kurë, pas ta, ja bëjo. Kam të Edi Duran. Dakor, Edi Durami do i këthemi, zotria nuk e mbaroj fjallin. Po, urdo. E kam fjallë që këto guerilje
dhan alarmin e parë me prerjen e linjës telefonike të Republikës në një ditë. Pra kjo tregonte që ka një dorë organizative. Dhe kjo dorë organizative ishte fillimisht edhe më vonë Partia Komuniste, pavarësisht pasaj nuk do flasim se mbas çlirimit, flasim për kohën e luftës. Tani nëse është fjala për luftën e Grotit, që thoni juve se pas kam bashkëpunuar partizanët me italianët. Kështu thatë ju? Ashtu. Më vjen keq, po kjo është... Po se themu? Nuk do të themë të fjallën e madhe. E thonë aleatës, e themu. E thonë vetë italianët. Asë aleatës e thonë se... Por zote, e kam këtu të shkrua të në libri. Ato letra që këti ati, unë së të ati di fare. O, po ashtu. Unë kam qënë okular. Kam qenë okular në luftën e Grotit. Usun pator të historisë keni qenë edhe jeni, shoh. Kam qenë okular në luftën e Grotit. Si me ju. Të bizetoj. Kam qenë okular në luftën e Grotit. Dhe si ndodh luftën e Grotit? Aty ishte kapitullimi i Italisë atë moment. Prandaj nuk është puna se vamë ti heqim lëkurën Berit në momentin e fundit. Pra ju pranuat një marrëveshje për kapitullimin e Italisë. Jo. Jo, aty u bë që të dorëzoheshin armët partizanët me që ishte duke ikë në televizionin për në Sarandë. Edhe brënda ishte Bedris Baju dhe një oficer italian, engles. Kurse ne ishte në pozicionin luftimi, të gjithë në pozicionin luftimi, në brek të anës e lumi Drino. Dekord. Në këtë moment, për fali se kam mërur, se po, i të anëgjera po, të gjithot të zotnia, po, po. Në këtë moment, vinë forca baliste. Qëri ishte qëllimi? Qëllimi tyre ishte që të hyni për para e të qarmatosin edhe ata. Tani, më thori juve, u shtara kishtë, bëhet kjo punë që të hynë 35 balista për njerë këtë dera hyrjes të Grotit. Të fillojë që më të përzan, dhe të vitën 32 veta për në njore. Jo, dhe jo, se u kam qenë atë nëse për 2 ore, qatë 2 ore. Êshtë për 4 luftë aty dhe në qatë nëse për 4 luftë. Ati jo është për katër luftë. Po kur si dirri, të lutem shumë. Po më thuaj ti mua, vriten 32 veta brenda 36. Qoftë edhe 4 ore, qoftë edhe 5 ore. Okej. Kjo është taktikë e gabuar që bën ballistat atë. Me sa kuptoj ju pas keni luftuar dhe me njëri tjetrin edhe atëherë domethënë. Po. Me gjithë atë. Dokument të papu do shuar. Ministri i jashtëm Antoni Iden te vjekorik 1923. Nis Durhan, i shkruan ministrit të jashtëm për luftrat e ballit kombëtar dhe të partizanëve kemi qenë bashkë. E keni fjalën për Edi Durhanin e famshëm? Po, atë të famshëm. Urdhoja këtu tregon librat të gjithë luftrat dhe thotë këto. Urdhë, dale. Ti japu, ja merr ta i dorëzoj të gjithë bilet. Ose e shoh që ajo ka vdekur në 43-shin kur e ka shkruar këtë? Po, 43 në kamën. Do para se të vdiste. Para se të vdiste janë tri madama. Madam Heber, Madam Miss Pemberton edhe Durhan. Durhan. Tre që u thoshin, shkabat i Shqipërisë ata. Eagle of Albania. Dago. Tash luftat kundra fashizmit italian. Kjo akt, kjo fjalë ose kjo që ka bu këtu përpara del në Komisioni i Paqes të Parisit ku ka marrë pjesë dhe Verhoxha. 46. 46. Edhe janë të firmosur aty ai zotia që merak tim sot. Tash i urdhëroi luftat. Që çështo ta i ashtu. Çmbyllim se po, kshu janë mashtruar ata s'është fajtia. Kundër fashizmit italian, Gjorp, Vlorë, Janar, 23, Justi Lepenica, Grehiç, Ballakasa, Shkurt. Me Gjorm, Grehiç, Rushdie, Selenic, Luar, Gjinoqar, Vasjar, Kiçok, Kuqar, Humelic, Berat, Kamje, Reç, Dukat, Mavrov, Vajz, Qafshtam, Kërcyr, Proces. Kush ka vrarë 180 vete dhe zënë Robert, Topa e Mitrolos, vete? Ata ka i tjetër, kundra Gjermanit. Ja, fjallën zotris. Lezote këtë një minutë, nuk mund të flisni vetëm minutë dy. Dekor, ma jepë dhe këta. Po, lezote atë kundra Gjermanit. Ndërko, balli komtar kundër nazistëve Gjermanë, Barmash, Gjirokastër, Shtëpës, Midis, Qafthazë, Strugës, Logara, Vlorë, Gjetë. Juve, do thoni. Më të falë. Po, po zotim e fitë. Unë me atë përgjigje, mund të jam zotrinë. Me atë zotrinë nuk jam dakord. Nuk është dakord, zotrinë. Se luftën. Po. I pare e filloj balli komtar. Kur e filloj? E ka filluar në kuqar të përmetit u bë një aksion. Muar pjesë gjithë populli, nga tre krajina, nga Korça, nga Gjinokastra dhe nga Berati. Muar pjesë, da, gjithë një zhita partizane. Po, batalionet partizan, basi e mbaruan me sukses ata
aksion që bën atje kundër forcave italiane, u kthyen për vendet e tyre. Në Kolonjë, qeta e Ballit me Xhelal Kurtesin, pa partizanë që po kalonin, po ktheheshin për vendet e tyre. I tha, këtu mos kaloni juve. Mirë po, Shqipëria ishte të gjithve, si ishte vetëm e qetës, dhe ata i tha, ne do të kalojme. Aty u vranë dy partizanë, i vllai Petri Dumes, Baki Dume dhe një partizan tjetër. Këtu filloi pastaj. Edhe ju vrat në qish. Një minutë, një minutë, më fal të mbaroj unë. Mbaroj unë njerëz. Në këtë kohë, kur ju tha Petri Dumes, këta 8 veta të Ballit u zunë dhe i u shpun Petri Dumes, i dhanë merë hakun e vlajt. Petri Dumja i pranovi edhe tha, kush e vradhi nga këta, njeri nga këta, mirë tha atë, qarma tosni dhe retikin tha. Ja kush ishin partizan, e falin jakun e të vlajt aju. Zotë Islam, nuk pranoj ta kërë. Zotë Islam, unë këmë punë me ju. Po, po. Nuk po dini. Ja, një minë. Kushe ka hapo luftën, një fjallë. Po që e kohën për luftë, jo, që aponi allë. Jo, pa. Jo, pa, që e më qështë, jo, pa. A, po, që e më qështë. Shiko, Sandri, u këtu nuk ka marrë për show politikë, ka marrë të bëj debatë, kështë më ka thënë. Po, debatë një arta gjithë, të rime dhe një tre orë tjera. Me njërës kompetentë. Që i di këto gjërë. Ka marrë për këto, Jakush. Ka marrë për show. Ka marrë për show. Më falë, edhe nuk ka marrë për show. Po me sa shumë... Ka marrë të bëjë interesat e nacionalizmi shkiptar. Ja, mire, nuk ka problem. Falë, zotri, e respektuar. Po themi gjotë, mënë. Në që se do njëzim këshuat, ere, hajde, kel, vazhdo edhe një 6 orë, së të takin pakën të dinë, dhe një, unë nuk kam faj, zotri, nuk kam faj fare. Bo që kalo, pare kalo. Më faj, zotri, më faj. Je respektuar gjithë zotrin dhe janë të... Stop, jeni, një gjotë, gjithë zotrin dhe janë të respektuar, anë kërto, por ky debat... Mirë, ullu. Do të vazhdoj, Sandër, ullu. Shumë nuk ka marrë, shumë nuk ka eftuar. Unë nuk ka marrë për show, unë nuk e njohë atë pjesë. Ullu, për këtë punë jemi që dhe ta mësojmë dhe një. Po mirë dhe, po të flasim dhe ne, ato që dimë, dhe. Do të flasim dhe ne, ato që dimë, dhe. Qa kemi le gjuë, dhe. Në shpona mirë, dhe, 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 Ramat Pelakve të tjerë, se shumë jafarë. Qeci, bol. Zotri si preva fjallin. Unë kom punë pak me ju. Po. Që jene të drejtu. Po. Po ka përseni, kujmë kujmë, me ka lu për lumin. Tu thoni qo sho. Nësë kemi mbaru akoma 39. Një gjove... Qëtësi! Një gjove gjove nga Balli Komtati për 39? Jo. Filluam me 39, ja, falë me 39. Për të ke fillu me... Ke 22, da se për dëgjë... Zotria nga shpigoj se që farë doli në 39... Da se për shpite zotrin... Zotria... Qim pik pa në katë? Nga sa është jemtare se po... Më është partizan, zotrin. Partizan. Po bërri... Po ku folje zotria... Ti do pyet që balis më thaj, a është kjo shumë? Mos t'i kthejmë në kryet emisionit. Pyet a zotin i Vica për 39-ën, ma shpjegoj, e pranoj dhe zotëria atje që 39-ën nuk kanë qenë partizan. Nuk vim ke luha, halaske ka fillu me luftën. Zotëria tho, në 22-shin, 22 qeta partizane, asë njës ka qenë, vetëm në Shimbeza. Flas për atë ko. Jo, e nëmëroj, në nëmëroj sa të dushti, maj për vetë atë e nëmërimin, mëse përse i kanë futë në kompjotërën. Shikoto, për atë kohë, themun, për atë kohë që i thotë 22-shit, që në 22-shit në bëhë konferencë e Pezës. E që në konferencë në Pezës, Pezë ishe një republike vogëllë, që ose kini ledzhu, nëmë në kini përë njërës kohë që s'kën ledzhu letrën e Koçotashkos. Gjodini që ka qenë një komunist, jo jorëve para, për ishte profesor shkominterni,
E këj bëni letër për internet, në qëse se këni lexu, për ju lexu i gazetën. E kam kompjuter këtu. Po thuajnë. Qëse më leni. Po po ju leni. Kur thot zotnia, se jam prej telet, kjo është e vërtet. Jam prej telet. Po shkishe nevoj me mba qeta me prej telet. E zotria tha një si diguerin, nuk tha qeta. Ha? Tha një si diguerin i Tiranës, ku kishte marrë... Ku ka pasi se kërë i lëte, për rritë më... Ku ka nështë ta një, ku është ndave? Në gjopë do. Ta premje telës fillojnë më atë kriminelin, ose nuk mund të themë kriminel, që e qojë Haji Leshi me vërra Niki Starovën, me marrë hakun e Halit Leshit, njajtë kare karafilin, e kryun mita, qose doni, mjep një po, po ju vënoj edhe ju më zesë. Qose doni shpalosi, mistori, filloj mi e këtë 39. Marrem 39, të flasin komunistin, të flasin edhe na. Jo, unë, fajnë. Pastaj, ku të vinë këqetat, këta, di që bëjnë kjo metodë komuniste që është kone luftës. Edhe mrapa kone mërvojës. Kër flasin për luftën, flasin për 24, verën e 24. A këtëre? E nuk flasin për fillimin. Mirë bërin një, kujto se edhe në fillim ka qenë ashtu. Si ku thosat një 22 qeta, i thotë rinis. Që ku i dhe, në atë kohë, ku i gjeti 22 qeta ti? Ishte qeta e pezës. Kanë dokumentat më janë nëmëroj unë. Ishte qeta e pezës. Po. Unë do t'i thoja dhe manë, rinis, që përmëndet zotëri, rinin dhe manë. Një popull, pa histori, nuk e ekziston, dhe manë, me të mirët e këqijet e vetë, dhe manë, pra da i thash zotëris, nuk është show kjo, si të balit, si të parzanve, dhe manë, amë kupto, të vërteta e, dhe manë, nuk e di, slogane, qatë themë, dhe manë, kjo është historia e popullit tonë, dhe manë, një popull nuk e ekziston pa histori. Të futëm dhe unë histori se kam disa pyre për të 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 Jo njërës që kanë digjuar. Jo, njërës unë ashtë që kanë digjuar, të thash, për kërtesin të dhaj 10 herë për gazeta. Unë nuk jam kompetent. Nuk i kam digjuar, e kam digjetuara. Po s'ti shmijetuar. Po s'i lezonët atyre, avantguardia komuniste. I kam digjetuara. Unë nuk jam kompetent, ajtë që kanë digjuar. Tërë qetat që kanë qenë në atë kohë. E kam dokumentat. Po s'i njënive se s'ki një qeta. Qëtësi? Nuk i njëni. Shako Hoxha, po? Kisha vetëm për një pyetje për zotrinë atje, që të lutem vetëm kaq duhet na thonë, paktën ne që kemi mësuar në shkollë, se ndoshta këta kanë shpëtuar këta 30 që janë sot këtu. Na keni gënjyer në çik apo jo? Përse? Me atë historinë që i bët. Përse? Për historinë e luftës na keni gënjyer në çik apo i keni thënë gjithë të vërtetën? Historinë e bën historian, se bën. Jo, jo, ju që keni përjetuar. Historinë e bën dokumenta, do ta bëjnë historianët. Tani un kam qenë me xhaxhi veteranin, nuk kam qenë me historianin. Po mirë, po mirë. Shkonim të dëgjojmë historira. Historinë e luftës do ta bëjnë historian në bazë të dokumentave që ndodhen. Ke luftuar vetëm ju apo ka luftuar edhe të tjerët? Si? Ka luftuar. Ka luftuar gjithë populli shqiptar ka luftuar. Unë. Gjithë populli shqiptar ka luftuar. Kë ka luftuar. Unë fola për partizanët, po ka luftuar populli se partizanët nga populli ishin. Ballistët kanë luftuar. Kanë luftuar ballistët apo jo? Jo vetëm komunistat, kanë luftuar dhe Thuaj e vartë të tjerë. Thuaj e për balistët të tjerë. Thuaj e për tjerë, po. Nuk ta gre njërë në organizatë, mund të thuash balistët. Jo, dako. Na pas këtë gënjërë. Për luftën nuk të gënjëmë. Pyetet shumë të thjeshta, se e shoqë që përshkon këtë punë. 5 maj është dita e dëshmorëve. 5 maj është dita e dëshmorëve, po. Në regullë, dëshmorëve partizan. Jo, e gjithë. Edhe dëshmorëve partizan. Partizan, partizan. Partizan! Po, jo kjo dëshmorën e partizan, zëtëni? Ka dëshmorën balistë? Ka, për ka. Më thua një emër? Ha? Një emër dëshmorën. Ishtë një lepenica. Do tjetër. Po. Mustafa Dervishi. Mustafa Dervishi. Do më tjetër emër. A ka ndo një moment ku ju mund të bashkoni në 5 maj, sepse të ke fundit 5 maj? A, si moment ka 5 maj? Po jo, 5 maj është ditë simbolike, apo jo? 14 shtatori për balistët. 14 shtatori për? Dekor. Edhe këtu jemi të ndarë. Kam një pyetje shumë të thjeshtë. Njësitë të guerrile mi përmendën në fillim të emisionit. Bënin atentate. Një nga atentatorët më të famshëm Kajo Karafili. Jo, ka qenë mëshim këta, ka qenë Adnan Qatipi, e tjerë ka. Adnan Qatipi dhe kështu më radhë. Kam vrarë njerëz apo jo? Ka qenë Beqir Balluku, ka qenë komandanti njësitë të guerrile të Tiranës. Vetë ke marrë pjesë në një atentatorët? Kush? Unë kam qenë
atje ku kam qenë. Dakor. Në Pokrates. Pra, janë bërë atentate. Janë bërë atentate. Janë bërë atentate. Po. Sot, po. Që të shohim lajme gjithandej. Po. Kur bëhet një atentat thuhet akt terrorist. Po. Atentati që keni pas bërë ju, quhet akt terrorist? Një minutë. Neve bëmë atentat spiunëve. Milicëve. Karabinierëve. Ushtarakve nuk u bëmim, pra arsye se luftomi kundër këtyre që neve na luftonin. Pra, edhe që luftonin po. Atentate kundër ballit? Kundër ballit jo, kundër ballit s'kemi bërë. Në qoftë se balli na qëllonte, do ta qëllonim, do mbrojshim. Ah, po si. Zotnia thotë që ka luftu, kanë bërë atentate kundër fashistëve. Po. Atëherë, në Kagjeri e të ofendojt kush do, historia është histori. Omer Nishani ishte me këshillin e lartë fashist, ku dërgua në datën 12 kuror, me këshillë Vërlacin, dërgua në 12 prill 1939, kurorën e Skënderbeut Vitor Emanuelit, e bët presidentin e parë. Karaman Ylli ishte federali fashizmit. Pse se vrat ju? Po e bët minister. Po qërinë si po, jo, ka, Karimani ka lëftuar apo jo? Prit, edhe ka lëftuar shumë se 20 muaj. Po prisim, politika se kam me të përtitur, e kam me të mirë me vesh. Jo, të bëra pyetje shumë të thjeshtë. Ne po flasim për luftën. Keni pasur ju luftë ilegale, guerrillase, njësite? Kjo do rastu jo, s'ke vrar njerë. Atentate s'keni bërë? Jo, po, kjo në ndarë në komunistët. Ju kanë vrarë? Në kanë vrarë. Kush? Terroristët. Jo me komunistët, ne kemi ndarë. Neve kemi njohur si parti komuniste në jenar të 1924-ës në kongresin e Beratit, Sadik Prëntë dhe Qasim Çakëri. Dakor. Si parti komuniste, ta i kemi quar të terroristë. Futemi, tregojmë pak histori personale. Pra Eli Doni... Pra jo. Pini të shku me 23-24. Ske me jo me 39. Ska me jo me 39. Ska me Qetësi. Pe jeni të mënë se sa të është vëllë Skënderbeu këtu, sa bëllë për në pasha. Ore, pëse e në Skënderbeu, ku shë qoj, pëse e thjerën? Kjo dumë në. Pane në të thënë, në për pysish atë, që të thotë e këmë pasë 22 qeta, pyrë të mund pastaj e të themë, apo jo? Kjo të 22 qeta, e të nuk kanë, në të që të themë, në më zonë. Pane, të 22 qeta, janë një... Jo, 2 qeta. Unë ja thom që ta që nga koni spolit dhe në dhe një kushka qenë. No, e më të fëmë për 22, shlu të qëmë. Por, unë të thom dhe këta. E të fëmë për 22. Dhe në 23 formuan 4 brigata. Në qëllim... Të fëmë për 24, të shi. 24, të formuan 24 brigata. Ti i ri, ti nuk e ti. Qëfar kanë pasur batalionit dhe brigata? Nuk e ti, ti në pronë. Ti thonë, ti a thom me emra me... Ti s'mon të përballosh ti. E me komandanta, e me komisara. Po, po zot Islam. Ti nuk mund të përballosh ti. Jo, s'kam marrë përballoj askënd. Jo. S'mon të përballosh. Më fal pak, s'kam. Ke bir bën çash kërva në gazetun. Nesër del të gjithë gazetat. Për komisarët tuaj. Ke bir bën çash që ishe komisar, atje në komisë spol ka qenë Hakiru Shiti komandant dhe kam luftuar edhe unë. Atje, ka luftuar nacionalistët dhe s'ka patur. Të s'donë histori, të ndonë... Ka qenë një komunist i gabuar, si unë, nuk kam qenë ajre komunist. Po jo anta, se si dinim, u futëm brëna bashkë, haj, kjo s'o ka, vdek fashizmi, okay, të ndese okay, ti. Okej, në regull, tani mos të shpëndajmë më te për këtë gjithë, se unë e di që unë nuk mi afton nata e madhe e dimrit për këtë punë, e të ndepër që kemi hyrë në verë. Kriminel, vrasë. A mund të... Okej, në regull, e mbi. Jo, për një minutë. Ka një histori shumë të thjeshtë. E mbani unë mend filminitetin e Bronx? E mbani mend. Dhe është një personazh që vret lefter. Në fakt, personazhi historik, kush është Eli Doni? Çfarë? Pyeti Enkelit, më pyeti mua, personazhi historik, cili është tek filmiteti në Bronx? Po që do të shke vidu 39 në pra... Që do në i tete në bërë zhjur në më? Atëherë. Që do në... A do në shkjarru një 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 në? A shkjarru në për të shkjarru dhe i do këtë e të 39. Ha, në atë në bërë. Dakor, në? Atëherë. Të betohem se do t'a prek me dorë 39. Po, ja dhe është një fjallë. Nuk futem dhe 39. Dhe kam vendosur të punë ndava më din. Ti do pasqyrë të luftës? Po, e shpjeguam njërë, ja, në të emisionë. Do të pasqyrë të luftës? Po. Leza të rinë, thuj, pasqyrë a luftë që në 39 e ca, të flasë sa të flasë. Po, folim. Pas taj më thuj mu, e te apën pasqyrë të.
pastaj thuaj zotëris. Dakor. E kjo bëhet mëna. Në rregull, Elidoni. Një minutë. Skënderbeu ka vratur që do mos do. Ballabanin Skënderbeu. Elidoni tani. Po Elidon. Un doja të thoja që vërej një fenomenin, domethënë të mbarsur akoma sot e kësaj dite. Qetësi ju lutem, qetësi. Po. Përderisa vërej fenomenin të mbarsur akoma sot e kësaj dite, që nga momenti që është krijuar, domethënë pikpamje të ndryshme ideologjike, po flasim në atë kohë, që ndau kombin në ballist dhe partizan. Dhe përderisa fenomenin i shikoi deri sot e kësaj dite kur këtu kemi personazhe real dhe historia na vjen kontradiktore, do të thotë që dhe vetë si koncept domethënë ka qenë absurd. Përderisa krijoi këtë ndasi edhe brenda kombit. Atëherë, unë kisha të shumë dëshirë të rikthesha filmin pikërisht për këtë arsye, sepse më pëlqen më tepër të merrem me fenomenin se historinë nuk mund ta trajtojmë dot. Pa shkuar te filmi, të pyeta i tetin e bronz, personazhi kush është? Reali, i vërteti. I gjyshi tim. Është gjyshi jot. Po. I cili ka vrarë Lefterin? Po. Që nuk e ka pasur emrin Lefterin. Po. Ka qenë partizan, komandant, kolonel. Pas lufte, grada ka qenë kolonel, në luftë ka qenë komandant, duket në brigadën e 15. Komandant i brigadës 15. Po, të dhëna që kam shumë nga familja se Isak nuk mund të jetë. Në fakt si ka ndodhur me të vërtet vrasja? Ka qenë gjë organizuar? Jo, mbasi nuk është shumë e rëndësishme sepse të paktën atkoh është doktrinuar, domethënë historia është rembruar, por mendoj që nuk është shumë interesante, domethënë ta trajtojmë. Nëse ty të intereson, po, unë mendoj që është shumë interesante trajtojmë këtë gjë. Okej, po më thoje. Urdhë? Po më thoje. E lami tetin në bronz. Po thoja që përderisa vazhdon akoma dhe shfaqet fenomeni që këtu krijohet një mikrokonflikt pikërisht për historinë me personazhet real që kemi dhe që na prezantojnë historinë, mendoj që ky mund të jetë një debat shumë i gjatë. Atëherë historia duhet të fillojë që nga 39-ta. Po? Dhe mendoj që e rëndësishme është që, domethënë, të gjithë zotërit e nderuar që unë dua t'i respektoj dhe ngrihem këmbë. Po. Që nga zonja dhe gjithë sotëri. Mendoj që e kanë shumë të thjeshtë dhe shumë të lehtë edhe për hirë të moshës që të gjejnë dialog dhe ato do pinë kafe më pas, më jam shumë i bindur për këtë. Dhe pikërisht ky mesazh që filmi ka nxjerrë. Forkthem tek filmi, domethënë vetëm me këtë argument mund të flas sepse historinë e njoh shumë pak, them drejtën. Që më vjen ta përshëndes domethënë me gjithë zemër shkrimtarin dhe skenaristin Dimitër Xhuvani, i cili gërmoi dhe nxorri cilësitë pozitive, gërmoi nga ky thelbi njerëzit. Qoftë ky partizan ballist italian pas kapitullimit dhe edhe paraqitja e Gjermanit me cilësitë humane. Dhe vetë kjo optikë dhe ky këndvështrim që bën për filmin, për mua i bën domethënë një sfidë të absurde të madh. Që është pra, lufta. Ti thua, un them që jemi njerëz dhe si njerëz duhet që pra vazhdo. Pra, si njerëz duhet të respektojmë njëri tjetrin dhe duhet të jemi qytetar. Patjetër, mbase kjo është rëndësishme të gërmojmë në këto thelbe pozitive. Do zbusim pak shpirtin. Juve keni shkruar këngë, keni shkruar poezi. Dhe në fakt keni qenë anën e partizanëve apo jo? Keni një histori tuaj personale e cila filloi me një kalvar lufte dhe përfundoi me një kalvar përsekutimi. Po. Sot që bëhet gjithë ky debat, që kemi arritur në këtë moshë, ju keni arritur dhe zotrin kanë arritur. Ja vlen më të diskutohet kaq gjatë? Dëgjoj. Me këtë mikon këtu. Me zotri Ahmetin. Me zotri Ahmetin. Jemi njojtur një internim të dy. A i si balojë se unë si komunisë e dënuash. Pra. Edhe ani me pinim bashkë. Ku është e gjithë tragedia, dhe më thënë. Tragedia është ju keni luftuar, ndoshta barikatat kundër ta, për komunizmi në fund fare, ju futit në tjetin burg. Po. A është kjo? Vetëm se për luftën, jo. Zdo gjë mundet, general, komandante, të gjithë, kush shkoj në barë, kush shkoj prapë, kush u shak, kush u draftua, ku të gjitha. Ama kur vjen puna për luftën, as gjësi s'ka mbetur, vetëm saj portreti në këto këngë.
që sa herë bëhet lufta, këndohet. Po i thotë të plaku shko. Ata lufta. Një moment, më këndohet diçka, po? Ja, ja. Ati te në ma lufto. Jo, ma këndohet me muzikë. Ose qjarë me radhë këto, rini, rini, për para ti. Këtu s'ka as gjësend, këtu s'ka as parti, këtu s'ka as e verogjë, këtu s'ka as babis, këtu ka vetëm një kështë. Populli shqiptar lufton për lirinë. Pra ndazaj të gjithë lufta, sa të flasim e për luftën, do të ndalin këngët. Ajë që kam vetër nga luftën. Ti bëmë e lojë Shqipënës, sa ka vetër shqiptarë, këtë vërë shqiptarë. Duke filluar që për më më dhenë, ato majë ripa-ripa, blidhoni këtu këtu, e të gjitha me radhë. Se po mos që për më më dhenë, po mos që blidhoni këtu këtu, zdo kishe pasur as ato majë ripa-ripa, as rini-rini. Në regu, ju që keni qeshur ka shumë gjatë gjithë emisionit, e turshme? Shumë. I turshme? Shumë, gjithë të turshme. Ato majë ripa-ripa e dua në refren. Kush do ma këndojmë? Mere. Kush, ti? Fillon, fillon. Kjo është malet me mblerim bunuar kjo, ishte ndryshe. Ato maja ripa ripa. Ato maja ripa ripa. Vjeka zotrës. Ja, fillon zotria. Ato maja ripa ripa, se që përvojnë, njënë nukë, një një të dhe qa. Janë trima partizanë shërë përvojnë, janë rikë shimë njësje marina. Janë trima partizanë që luftojnë, janë rikë shimë njësje marina. Zotria, si qëtë? Si qëni? Gurna Polon. Një mregull dushëm. Petronini. Edhe Flabina. Kush është Flabin? Këndo. Malet me blerim buluar. Malet me blerim buluar, plot me bukuri. Bum! Malet. Zotris atje, zotris mbrapa, zotris me këmish, atit, po, juve, po këndonit me shumë dëshirë. Një këngë, një refren, nuk karënë qenë. Qa këngë është? Qëfar të duhe është ti? Këngë partizani. Bashko i shok me në në qëtë, mali të lartë, ti shkoj për pjetë, se atë jo shok, kemi folenë. Se rëndon, shqiponjën partizan, se atë jo shok, kemi folenë, në rëndo, shënë e partizan. Emrin, emrin. Bashkim Turja. Mirë se erdhe bashkim në kombinat. Fajt mërës. Ndërko, Altin, për para se të them publicitet, e jam blidhu një këtu këtu dhe pas taj themi publicitet. Shila biznesi dhe jemi në studio për sëri.
Jam shumë i kënaqur që ishe në studio vetëm se krijove këtë atmosferë. Dhe në fakt, ajo që ka mbetur është kënga, është poezia, nuk është se ka mbetur ndonjë gjë e madhe. Të tjerat ne ndoshta do fillojmë t'i harrojmë apo jo. Po, ama sa herë të ketë për të kujtuar luftën këngë do këndojmë. Tani, unë do t'ju bëj një ndërhyrje shumë të vogël. Një nga arsyet që u thira në këtë emision është se doja të dija kjo luftë ka qenë vllavrase apo jo, ka qenë luftë civile apo jo. Dhe me sa kuptoj, ju jeni vrarë me njëri tjetrin. Keni qenë në dy barikada të tjera. Të gjithë të rinë që ishin këtu, qoftë të shkollës Flabina, qoftë shkollës Petroni Lorasi, edhe kanë qeshur. Por në qoftë se unë kujtoj vitin 97 të gjithë atyre, shumë për tyre do fillojnë të mërziten. Po faktikisht edhe ajo ka qenë luftë civile. Në një farë mënyrë ne kemi trashëguar ndjenjën e vllavrasjes. Nuk e di nëse jemi në një mendim bashkë shagoxha. Është absolutisht nuk diskutohet, nuk 97 ishte ajo që edhe i shkreu armët, por aktualisht ne vazhdojmë të jemi në të njëjtin nivel, pavarësisht se nuk është nxjerr pistoleta, po shikojmë nuk kemi parë një herë që të jenë bashkë. Nëse nuk gaboj emisioni Blendi Fevziut këtu në këtë studio, mes dy liderëve opozitar, përjetshëm mes njëri tjetrit, ishte eveniment i kombit shqiptar, në mos gaboj apo. Pra vetë një herë i ulën me një tavolinë, edhe ishte eveniment për kombin. Mendo, pra 97 në shkrenë armët. Atëherë ka qenë shkruar armët. Tani nuk po shkruan armët, por në të njëjtën situatë mendoj se jemi. Nuk është se kanë ndryshuar në gjë e madhe. Ta kur nuk gjen dot gjuhën me njëri tjetrin, po ti ulësh një herë pi një kafe bash, do të vijnë gjithë televizionet e botës që ti dëgjojnë se ky është evenimenti ynë. Atëherë Sander, kur hym në studio folën pikërisht për paqen, apo jo? Po. Por ndërkohë ne të dyja mbajmë mend mirë se çfarë thoshte 97. Pak e shumë kjo gjëja që diskutuam këtu ka ndodhur, vetëm se nuk ishte partizan ballist, po ishin disa banda në një krah, banda në lagjën tjetër. Ti vetë se çfarë kujton nga ajo periudhë, domethënë? Po unë se kam, ah, 97. 97. Ah, nuk kupton, më kupton. Ah, jo 30, jo 39. Ah, 97 më. Sepse më rëmbeu se u bë 2 orë domethënë që po dëgjoj me për aspekt, kuptohet domethënë, po unë nuk e njoh atë histori, e njohin zotrin. Që folën, respekte. Kurse për 97-ën, do thoja që për mua është, nuk është faj popullit, është i politikanëve. Edhe në një farë mënyrë, prap faj popullit. Është një thënie e lartë që besoj gjithë e dinë. Çdo popull meriton qeverinë që ka. Por, ka dhe një tjetë domanë që nuk duhet vazhduar shu domanë. Çdo popull nuk duhet meritoj këtë qeveri që ka, edhe atë që do të vinë që ose dhe vazhdojnë këshu, dhe mërë. Kjo është, dhe mërë. Apelimi. Që mos të eci më kuturu. Po. Jo, kuturu, ja. Mos të eci më kuturu. Kuturu është intime, dhe mërë. Kuturu është intime, është vetëm për mua, dhe mërë. Nuk është për... Po gjithë e si ka një lojë. Kam desiluzion, dhe mërë. Kam një faktisi, dhe mërë. Sander Gjoka me Kuturu në Kombinat Show.
si rrugve kod mori fund, ky fati im ku të ru, ty s'te kan tani dhe në shi, pia po më shku, se në dashuri kur të dhem, jo deja del dhe aq let, të desh gjokon, ty një bohem. Unë në jetë i pasur s'jam vërtet, por në ndre e shu vetën bret, në përpa betok me miqë të argjoj, unë anëm Simone. I po fleta një gjokon dhe i, që ju si det, mbi mua t'brazet, as rufes më vrasin dot, se ka një zot. Unë në jetë i pasur s'jam vërtet, por në ndre e shu vetën bret, në përpa betok me miqë të argjoj, unë anëm Simone. I po fleta një gjokon dhe i, e pra kohët kanë ndryshuar, ritmet kanë ndryshuar, këndojmë reggae, këndojmë blues, këndojmë dhe këngë partizane. Normalisht, çfarë ka ndodhur? Domthonë, ka ndodhur që ne jemi përsëri gjallë, sollëm një copë historie, nuk e di në bëm mirë apo keq, nuk e di sqaruam njerëj apo jo, gjithsesi tentuam të sillim një informacion. Për të qenë dhe më rehat me veten, se një komb pa kujtes është një komb i vdekur. Dhe besoj se ju do të vazhdoni të jeni gjallë dhe të shkruani që të na freskoni kujtesë. Faleminderit Zoti Ahmet që ishit këtu. Faleminderit. Qofsh e re gjithë jetën siç je. Siç je me këngën, siç je me poezin. Faleminderit. Shumë respekte për plagët e tua, shumë respekte për luftën që keni bërë, megjithëse invalideni mjaft vital. Shako, të falenderoj jashtëzakonisht shumë që ishe. Ju uroj Mikados, babaj të ndë urinë shërinë sa më spejt. Zotë Mufit, ju falenderoj shumë që ishe. Pavarësi se patëm debat dhe polemika, mendojmë që gjithë e cili kontribuojmë për një qëllim. Të uroj gjithë të mirat, jo vetëm në kinema, në teatër, në profesionin tënë. Je partizani më i mirë që kam njohur në jetën time. Do ndryshohet idenë e kampionëve tani. Megjithëse nuk e prekëm 39-ën, më isha shumë i lumtur të ishim bashkë. Zënës ekonomi këngës na pëlqeu. Kështu kështu e përdorim na. Këtë shpirt sportiv duhet më pas gjithë jetën. Ha. Sander, je i mrekullueshëm. Shkolla Flapina. Shkolla Petronini. Engeli, Altin Sheu dhe Beni Saldatori ju lëm takim të premte në ashme në 20.30.